Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. U tha se janë ndarë, Miri i jep fund thashethemeve. Zhurma dhe aludimet e rrjetit për një krisje në martesën e Mirit pas daljes nga Bigu, me sa duket paskan qenë thjesht thashetheme. Miri West Side Family dhe bashkëshortja e tij Rabea zgjodhën një mënyrë mjaft të qetë dhe të ëmbël për të treguar se si qëndron e vërteta. Rabea ka udhëtuar drejt Shqipërisë këtë fundjavë për të qëndruar pranë artistit, duke dëshmuar se marrëdhënia e tyre mbetet e qëndrueshme pavarësisht dinamikave që krijohen në televizion. Përmes një postimi në llogarinë e saj në Instagram, ajo ka ndarë një selfie krah Mirit, ku të dy shfaqen të qeshur dhe të relaksuar. Ju përshëndesim, ka shkruar Rabea mbi foto duke e shoqëruar me një emoji zemre. Por detaji që theu heshtjen në mënyrën më domethënëse ishte kënga e zgjedhur në prapavijë. Hiti i njohur i West Side Family, Në krahët e tua do jem. Një tregues i thjeshtë, por i qartë i harmonisë në çift.